Rikthehemi këtu përsëri, jemi në Rreze Dielli, ku në ditën e sotme vëmendjen kryesore do t'ia kushtojmë arteve figurative dhe konkretisht teknikës së akuarelit. Do të bisedojmë me mikun tonë të vjetër Helidon Haliti, piktor shumë i njohur për ekspozitën e cila dje është mbyllur në fakt në Muzeun Historik Kombëtar. Faleminderit që je këtu. Faleminderit ju për ftesën. Zakonisht ne të ndjekim me mikrofon nga pas dhe me kamera, kudo ku ke studiot, momentet e tua të punës, atje ku ekspozon, ndërkohë që sot thamë bëjmë një bisedë të qetë këtu në shtëpinë tonë. Kisha aq nevojshme dhe unë këtë qetësi të jemi sinqert. U lodha duke lëvizur, duke bredhur, kam bërë shumë kilometra këtë vit, mirë do thosha, kështu që përshtatemi mrekullisht të dy palët. Helidon, nga të gjitha opinionet, ata ardashës që e kanë ndjekur ekspozitën tuaj, kanë mbetur super të çuditur dhe super të kënaqur nga ajo mënyrë dhe nga tematikat që janë ekspozuar në Muzeun Historik Kombëtar për sa i përket akuarelit. Akuareli është një teknikë shumë specifike, së cilës ju së fundmi po i kushtoheni shumë. Përse? Por hir të vërtetës, unë nuk e kam ndaluar akuarelin në asnjë çast, madje edhe diplomën në vitin 1992 kam bërë në akuarel, ishte diçka e veçantë. Në 92 diplomuar. Në 92 jam diplomuar dhe u diskutua gjatë padyshim në atë kohë, sepse diploma perceptohej me një vepër të madhe që ti duhet ishe përkushtuar ta konceptoje ndryshe, ndërkohë që gjithë ajo lloj trysnie e studimit viteve vështirësisë atyre kohëve ka qenë Shqipëria, ka qenë tjetër gjë komplet, me ato revolucionet e famshme, dhe unë ndaja në studion time më shumë se sa në atelien e Akademisë së Arteve, pra kisha një diplom me 20 punë në akuarel, e cila përfundoi në Muzeun Kombëtar me Ekspozit. Pra për ta parë, si më thënë, pak më ndryshe dhe të bërit diplom. Më kujtohet atëherë ndam punimet me skulptorin Arben Bajo në Muzeun Kombëtar, dhe kjo ka qenë ekspozita ime e parë dhe fundit në kryeqytet për të rikthyer më mbas në 2006, siç e dini, por në Greqi kam punuar në 2 firma më të mëdha të akuarelit që ekzistojnë në postproduksionin e tyre, sepse akuareli si medium është goxha produktiv dhe i bën shumë mirë disa, do thosha, platformave, sidomos asaj të turizmit. Dhe në qoftë se do ta zhvillonim siç unë po pretendoj dhe siç mundohem ta vënë lëvizje, jam i bindur që do të zinte një peshë shumë të madhe tek turizmi dhe tek ajo që quhem forcimi i emrit të Shqipërisë në hartën e arteve apo Tiranës. Shpesh diskutoj me miq të huaj dhe më thonë që nuk e dinin fare se kush është Shqipëria, ndërkohë që sot është bërë një emër goxha i njohur fal organizimeve që kemi arritur të bëjmë pikërisht mbi këtë medium të harruar për shumë vite me radhë, për arsye se është zanafille e pikturës, nëse mëson mirë teknikën e akuarelit, më pas mund të zotërosh shumë të tjera, sepse aty ka ndërthurje, vizatimi, transparenca, perceptimi personal i artistët e tjera. Sa punë kishit ekspozuar në këtë 20 plus 20 e quaja unë ekspozitën në Shqipëri, madje duke qeshur një punë e mjeshtrit nga Kina nuk kishte ardhur, nuk e di çka ndodhi, ta zbulojmë, ndoshta e ka rrëmbyer ndonjë fans me shaka e këtë gjë, dhe më thonë korrigjohet 40 plus 39. Pra ishin nga 40 punime secili, që t'jemi të jetë sinqert dhe transparent për sallën e muzeut, ishin pak si shumë këto punë, por ndërkohë që ne diskutonim para një viti me një nga kuratorët më të mëdhenj sot dhe më të famshëm të botës, Zhut Jania, i cili mori përsipër kurimin në Kinë, e kishim lënë. Pra një artist përfaqësohet shumë mirë me 40 punë, dhe unë mundova që këtu të paktën ta kuroja më me ajër, sepse salla e Muzeut Kombëtar është një sallë vërtet interesante. I lash një space, një hapësirë më të madhe mjeshtrit Kinës, që kishte një rrjedhje ekspozita të dy. Dhe pjesën tjetër të copëzuar, por për mirë sigurisht e mbajta vetë. Dhe ishte ekspozita e freskët, dhe me thënë drejtën dhe unë kam marrë shumë opinionet të mira, edhe nga profesionist, por edhe nga njerëz ardashës që falë Zotit më ndjekin. Ndërkohë, këtu ku jemi? Këtu jemi në Muzeun e Shanton. Këtu jemi në Muzeun e Shanton, Muzeun Kombëtar të Shanton, sepse kështu ishte edhe kontrata që ne i afronim muzeun, ata na afrojnë muzeun, sigurisht që ky muze është shumë herë më i madh, është një pritje tejet serioze që na kanë bërë. Një organizim, do thosha që perfekt, gjithë personalitetet e artit në ditën e parë,
kritik, sigurisht dhe kryetari bashkisë, apo kryetari... Ju ka pritur vetë. Na pritën vetë dhe mënyra prezentimit si bëhet në Kinë është e ndryshme nga jona. Ka ndryshim ceremonial? Kanë mënyrën e tyre, si më thënë, dhe në rasti konkret bëhet prezentimi gjithë personaliteteve që janë në rreth të parë, duke pas parasysh edhe ata që bëjnë ekspozitën, si Qamun apo mjeshtri kinez, ndërkohë që është dhe kuratori Zhutiania ky me këmishën në rozë, që sot është emri më i lakuar në botë për sa i përket mediumit akuarelit, dhe sallat ishin nga 2 salla secili, pra 4 sallat të veçuara. Këtu është holli pritës, flasim një gjë jashtëzakonshme, Kina ka hezur shumë, pavarësisht se ky është nga qytetet më të lashtë dhe është qyteti më mikpritës i akuarelit, ku ka dhe shoqatën më të madhe të akuarelistëve. Cili është ky qytet? Dhe ky është Shantou. Shantou. Është një qytet i vogël për Kinë, diku te 5 milion banor. Sa dy Shqipëri. Ke mbetur i mahnitur nga pritja. Çfarë vlerësimi u bë për akuarelin shqiptar përvarësuar nga me thënë drejtën, unë isha në një intervistë. Larg modestis tani, jo, mund t'i përktheni se shtuhet atje që unë mos përsëris fjalët e tyre, do ishte më korrekte, por në një intervistë që kisha me mjeshtrin kinez vura re, sepse kur flet ai nuk flet mirë anglisht, po kishim një përkthyese. Kuptoja shpirtin e tij artistik, po nuk dija mençurinë dhe urtësinë e tij si njeri ende, si më thënë, ndërkohë që e njihja prej vitesh, kishim marrë pjesë në disa bienale ndërkombëtare bashkë. Dhe tani që punojmë në Shqipëri, e pash kulmin e seriozitetit dhe pjekurisë në një studio, kur ai jepte intervistë dhe përkthej, sigurisht unë dëgjova fjalët e tij në shqip. Dhe tha një fjalë shumë të mençur, një frazë padyshim të lashtë kineze, ku nuk ka rëndësi për masa, por ka rëndësi energjia që përmban brenda, dhe Helidoni është pak a shumë kjo gjë, pra mund të vijë nga një vend i vogël apo mund të ndjehet sikur ka një përmas të vogël, ndërkohë që energjia që ai ka dimensioni që përcjell në punën. U bë një diskutim shumë i detajuar ndërmjet kritikës dhe vetë kuratorit, për arsye se ai e pëlqen shumë artin tim dhe bëheshim dhe krahasime ndërmjet akuarelit të akademisë, sepse është dekani akademisë së Shantou, mjeshtri nga Kina ku bëra ekspozit, dhe padyshim që arma ime më e fortë është njohja perfekte kësaj teknike që ka lind nga Kina, pra watercolor që fillon nga uji, transparenca, dhe në një farë mënyre njohja mirë e teknikës së akuarelit dhe lirshmëria e të shprehjes dhe të ndjerit të gjërave, pra një lirshmëri, një mos përgjegjësi në thonjza, deformacion artistik do të thosha. Me që më dole në shteg dhe po flet për teknikën, kemi përgatitur një material, një insert shumë të shkurtër që na thot diçka më tepër për mënyrën dhe teknikën se si realizohet akuareli dhe autorët më të njohur në botë që kanë punuar mbi akuarelin. Ndjekim dhe kthehemi përsëri. Akuareli është teknikë e arteve figurative ku pikturohet në letër me bojra që treten në ujë. Letra mund të jetë e thatë ose e njomë për të prodhuar efekte të ndryshme. Me teknikën e akuarelit pikturohet te i dukshëm, duke u lënë baza e dukshme. Shpesh herë para se të vizatohet, skicohet pamja e dëshiruar me laps dhe pastaj ngjyroset. Shtresat e akuarelit mund të hidhen vetëm një herë, ndryshe nga teknikat e tjera, ku bojrat mund të mbulojnë njëra tjetrën. Me akuarel janë marrë edhe impresionistët e njohur botëror, në mesin e të cilëve mund të përmendim Jean-Claude Monet, Pierre-Auguste Renoir, Edgar Degas, Vincent van Gogh. Ndërsa një fakt interesant është se ndër shqiptarët mësohet se akuarelin e ka përdorur edhe Gjergj Fishta. Në fakt, ne gjatë kohës po ndiqnim insertin, po diskutonim me Helidonin, fakt interesant, dhe Fishta edhe largush për Adeci kanë përdorur akuarelin, pjesë e pasionit të tyre krahas zanatit kryesor, le të themi. Edhe Fasti Haliti. Që është mësuesi im. Babai. Akuarelisti i shkëlqyer. Akuarelisti i shkëlqyer. Edhe poezitë e tij kemi lexuar, edhe kontributet të tjera. Për të rikthyer tek tematika, kryesisht ku ke rrahur për sa i përket temave në punët e tua të ekspozitës? Unë jam në eksterier, pra kam disa vite në Shqipëri që dalë në natyrë, që nga ekspozita ime fundit e 2012 në galerinë kombëtare,
kisha nevojë për oksigjen, ndërkohë që akuareli interierit nuk mungonte në studio, ose një lloj e paraqita dhe teknikën aty, një lloj akuareli ndryshe që bëhet në material kasja. Në natyrë, gati 5 vjet, dhe jam i bindur që kam krehur të gjithë zonat e Shqipërisë dhe përreth, por më evidentuese ose më interesante e gjithë këti, do thosha, aktiviteti që kanë bërë gjatë tyre viteve, kanë qenë demonstrimet ku ne bëjmë në shkollat përkatëse, po kjo është në Kin, është në Akademinë e Arteve, shikon dhe video wallin nga mbrapa, pra në momentin që ne pikturojmë një kamerë ndjek dhe mbrapa ekspozohet, duket detajet, mënyra e lëvizjes së penelit, mënyrat të gjitha. Këto janë trajnime të drejt për drejta për studentët. Absolutisht. Ne japim leksione në të gjithë botën, është shumë e famshme kjo, pra është një lloj narracioni më interaktiv që mund ta japi ky medium. Ta jep këtë mundësi sepse është më i pastër, nuk është vaj, pra të duhen shumë mjete me vete etj. Dhe leksionet bëhen që nga live në natyrë ose brenda në interier. Në interier është më komod akuareli sepse nuk ka kushtet atmosferike që ta sulmojnë. Dhe të gjithë piktorët e sotëm pikërisht këtë bëjnë, janë mjeshtra të studios, ndërkohë që unë këtë e bëj live në natyrë. Dhe jam i bindur që live në natyrë është 100 herë më vështirë, sepse natyra mbron mirë bukurinë e saj, pra erat e dëmtojnë shumë akuareli, dielli, etj. Që të dëmton dhe fizikisht, por ama shpirtërisht jemi një ushqim të jashtëzakonshëm. Unë kisha 40 akuarele nga Shqipëria dhe nga vendet e rajonit. Dikur punoje me cikle, mbaj mend që Helidoni ekspozonte në cikle. Vazhdon kjo traditë? Enda shu vazhdoj në vaj, por edhe kjo, edhe ky është një cikël prej 300 akuarelesh të peizazheve që unë kam bërë, që mendoj e kam mbyllë me këtë ekspozitë. Nuk e di, pra nuk do të shkoj më si me thënë, paramenduar për të pikturuar në natyrë. Kam dëshirë të ngujohem në studion time për shumë arsye. Do të kuptojmë që profesioni i piktorit është i vyrë ose është i këndshëm kur është hobi, po që profesioni është shumë i kushtueshëm. Dhe nëse bëjmë llogaritë të tillë, domethënë është një gjë që në studio është më pak i kushtueshëm, me kuptimin që në natyrë të kushton më tepër. Të kushton, padyshim. Helidon, më ish një kuriozitet, nuk e di, në mund ta quaj teknikën më të vështirë akuarelin, pasi nëse ti pikturon në vaj, në akrilik ose në ndonjë material tjetër, do thënë nuk bëhet më për së dyti. Është si intervistat live, që ne nuk i korrigjojmë. Po e hodhe bojën gabim, nuk ke mundësi ta fshish, ta korrigjosh. Mund të themi që akuarelistat atëre që kanë piktorët më të mirë, apo? Akuarelistët janë teknicienët më të mirë, por kryeveprat janë në vaj. Pra të bërit, sepse pikërisht të jep mundësin, nuk është kusht. Akuareli ka mbetë si medium sepse ka rregulla. Pra në qoftë se ti nuk i zbaton këto rregulla, nuk mund të quhesh as artist i mirë, as akuarelist i mirë. Ndërkohë sot në vaj nuk ka rregulla fare, as në akrilik, pra mënyrat të shprehurit. Unë kam shumë qejf që mbas kësaj të filloj të shkruaj dhe të bëj një kritik të mirëfillt dhe jam i bindur që do bëj një analizë shumë të gjerë se ç'po ndodh pak në 27 vitet e fundit që ne njohim mbas hapjes së 90-s. Është mbjellja një virusi shumë të çuditshëm që ndodh në botë dhe kjo ndodh mbasi ka një ngopje dhe mbasi mbaron një qark, një cikël. Pra mbaroi cikli i socrealizmit dhe në qoftë se do vazhdoj me këtë mënyrë pa dashje i binde vlera e pjesës muzeale të brezave. Ndërkohë që brandet që janë galerit apo ata që ne quajmë sot kuratorët e famshëm janë shumë të ashpër për këtë pikë. Janë si ata që prodhojnë, po themi, që e ndrojnë teknologjinë shumë shpejt, pikërisht që teknologjinë parase ta nxjerrin jashtë loje. Dhe në rastin konkret sakrifikohen disa breza pikërisht që ai art të marrë një vlera të jashtëzakonshme. Kjo ndodhe me artistin, pra artisti ka disa cikle vet, ka të studimit, ka të krijimit, ka dhe të ekspozimit. Ndërkohë që menaxherët kanë mënyrën e tyre të menduarit. Pra mundet të sakrifikojnë një artist pikërisht sepse duan ta ndalojnë në kulmin e tyre, siç bëjnë me fëmijët. Nëse një fëmijë pikturon, nëse nuk e ndalon kohën e dur, ai prish pikturën, por nuk e frenon. Pra, prodhimi i pikturës mirëfillt ka një tendencë frenimi pikërisht
do të thosha unë që lindja, mas hapjes saj, do të shkatronte tregun e pikturës lehtësisht, sepse ishin mjeshtra shumë mëdhenj pikturë. Pra lindja prodhoi një shkollë shumë të madhe. Gjë shumë të rrezikshme, jo, nuk është një analizë, nuk kanë frikë nga të vërtetat, sepse unë bëj një krahasim shumë të vogël nga eksperiencat që kemi. Po themi nga muzeet më të mirë të botës, që është El Prado. Ka 10.000 vizitorë në ditë. Përballë tij është Reina Sofia apo Tiziani, të cilët mbahen me oksigjen nga shteti, nga fondacionet, por sigurisht që të dy palët e ndihmojnë njëra tjetrën pikërisht duke sakrifikuar shumë breza, dhe artisti që është në radhë i bie të jetë, po themi, Sorello, që ishte 200 vjet më parë. Pra artisti që prodhon sot do ta ketë radhën shumë herë më vonë. Ndërkohë që në Shqipërinë e vogël unë mendoj se të gjithë artistët janë të vyer. Po. Do të kemi edhe një shkëputje tjetër, nuk e di se sa je përzgjedhës për sa i përket asaj çfarë do të bësh në fundjavë. E ndjek kineman, teatrin, aktivitetet kulturore? Jam fan, isha në kinema, çdo të hente jam në premier, madje jam shumë i njohur. Jam, nëse ka një gjë, domethënë je personazh i njohur si spektator, kam koleksione biletash të kinemas këtu e gati 20 vjet. Mirë, ndjekim pak aktivitetet e fundjavës dhe kthehemi përsëri për të përfunduar bisedën tonë. U rikthyem përsëri për të prezantuar aktivitetet kulturore që do të jenë gjatë kësaj fundjave. Na ndiqni. Ragnarok vjen në kinema Imperial gjatë kësaj fundjave. I burgosur, i fuqishëm Thor e gjen veten në një duel vdekjeprurës gladiatoral përballë Hulkut, i shalatit të tij. Thor duhet të luftoj për mbjetesë dhe të sfidoj kohën për të parandaluar që e plot fuqishmja Hela të shkatërrojë shtëpinë e tij dhe qytetërimin Asgardian. Edhe gjatë kësaj fundjave ju mund të ndiqni filmin Leatherface. What is it? I don't know. Një adoleshente rebele aratisat nga spitali psikiatrik bashkë me 3 pacientë të tjerë duke rëmbyer një infermiera. Një udhëtim që ngjan me rrugën drejt ferit, ndërkohë që në ndjekjet të grupit do të vihet një polic pa aq i fiksuar se adoleshentja pas sakmarrjes. Happy Family vjen në kinema Imperial gjatë kësaj fundjave. Monster-Kostümparty. Meine Familie flippt aus vor Freude. Pavarësisht titullit dhe emrit, familja Washbone është larg lumturisë. Në një përpjekje për të sjellë familjarët e saj më afër me njëri tjetrin, Emma planifikon një natë jashtë me familjen. Gjithçka do të shkojë mbrapsht, kur një shtrigë e keqe do t'i mallkojë duke i kthyer në përbindshë. Alte Hexe! Nein, das sei. Filmi Jigsaw vjen në kinema Imperial gjatë kësaj fundjave. Any identification on the victim? Trupat po shfaqen nëpër qytet e secili prej tyre ka patur një vdekje të tmerrshme. Gjatë kërkimeve, provat të çojnë tek një person, John Kramer. Si është e mundur? Burri i njohur si Jigsaw ka vdekur prej më shumë se një dekade. Teatri Kombëtar ngjit në sken çifti i çuditshëm me regji të Inis Gjonit. Një komedi nga Neil Simon në datat 26, 27, 28, 29 tetor. Ora 19. Interpretimi brillant i aktorëve Romir Zalla, Gendian Zenelaj, Mehmet Xhelili, Ervin Bejleri, Besmir Bitraku, Rozana Radi dhe Anais Lika. Bëjmë mrekullira me ta. Ai mund të hidhet nga dritarja. Le të shkojmë tek teatri eksperimental Kujtim Spa i Voglin. Rikthehet edhe këtë fundjavë në datat 28-29 tetor, ora 19, Tramvaj Dëshirë. Mos u mbisni një shfaqje emocionuese për gruan, mashkullin, dashurinë, dhunën, pushtetin.
Për të gjithë vogëlushit, le të shohim se çfarë do të ngjitë në sken Teatri i Kukullave. Ditën e shtunë dhe të diel, ora 10:30 dhe 11:30, do të ngjitet në Teatrin e Kukullave shfaqja Çufo dhe Tipi, një aventurë me verdhushka. Këto ishin të gjitha aktivitetet kulturore që ju do të mundi ndiqni gjatë kësaj fundjavë. You let those boys go this instant. He's not under arrest. Where are we? You have no idea. Rikthehemi përsëri gjatë kohës që po ndiqnim aktivitetet e fundjavës, më bëri shumë përshtypje sepse Helidoni ishte ndjekës i rregullt i kinemas, i teatrit, dhe më bëri shumë përshtypje fakti që ishte një koleksionist biletash kinemaje dhe biletash udhëtimi. Këtë nuk e dini. Kam pas një valizhe me bileta dhe kam, po. Do të vinë ndonjëherë me kamerat na tregosh. Një moment fillova me këto karta telefon që ka qenë dikur që karikoheshin me karta. Po, pa dalë celularët ende. Ato janë kthyer në shumë të vyera. Pra një kartë që mundi nga një koleksionisti mund të arrijë dhe shifra maramendse. Nësa kjo puna e biletës nuk është e personalizuar dhe është thjesht e kam për vete, si më thënë, në një farë mënyre. Jo të shoh se sa le kam shpenzuar, apo kohë sa ke shpenzuar, nostalgji ndoshta. Është një element që pjesë e kujtimeve. Pyetja e fundit, Helidon, kam vënë në re që përgjithsisht telajot ose le të themi ato fletët ku vendoset akuareli gjithmonë janë pak të kufizuara, nuk e di, nuk më ka rënë rast të shikoj akuarel në dimensione të mëdha. Akuareli që unë ekspozova në Bienalen e fundit, cilën e organizova dhe unë dhe stafi im, ishte 5 metër me 2, ku kisha bërë 2 prindë mi me filozofinë që kisha... Që unë kam gabuar. Kisha 42 vjetë, pa par prindë mi nga poshtë. Dhe idenë ma ka dhënë Eriku, duke më thënë, o babi i tha, sa i madh është gjyshi. Ndërkohë që Aleksandri i madh që është më i gjatë dhe se gjyshi, dhe thot, gjyshi është i madh, tha gjyshi i vogël. Dhe më duk shumë interesante fakti që unë kisha 40 ca vjetë që nuk e shikoja më prindit nga poshtë. Dhe ajo, ky akuarel është 5 metër, por letra në vetvete arrin deri në 10 metër, ku ne bëm me të gjitha akuarelistë më mirë të botës një triptik në mes të Tiranës me peisazhe dhe portretet personalitetet dhe mëdha të letërsisë. Helidon, do doja të bisedoja ende gjatë me ju, besoj të shikuesit janë kënaqur, por minutat na thon stop fatkeqësisht. Unë nuk kënaqa shumë, faleminderit që ishe këtu. Të pres përsëri. Enjoy your life. Po kemi edhe një stop të pas pjesës skenografisë. Faleminderit shumë që ishe, dhe suksese.